lajm rajonal i Shqipërisë, po dhe në botë, është lajmi në të cilën Departamenti i Shteteve të Bashkuara të Amerikës, i drejtuar nga sekretari i Shtetit Marco Rubio, shpreh qëndrimin e tij në përgjigje dhënë një gazetari të njohur se ai nuk përkrah dhe nuk mbështet vendimet politike, politizuese, apo qëndrimet politizuese të administratës Biden, në rastin konkret për Sali Berishën. Pra, në këtë mënyrë, Departamenti Amerikan i Shtetit i jep përgjigjen më të fuqishme atyre përpjekjeve që u bën për një Shqipëri pa opozit,